Do të ndalemi tek Festivali i Këngës Italiane Sanremo 2024. Çdo natë ju e ndiqni nën koment sepse është një ekskluzivitet i Radio Televizionit Shqiptar, por duam të përcjellim diçka që nuk mund ta shihni në skenë dhe do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me një shqiptare që kujdeset që personazhet e ftuar, artistët, prezantuesit, kush do tjetër, të ngjajë sa më bukur. Dhe ajo është stiliste e flokëve ose hair stylist me gjuhën ndërkombëtare dhe jemi në lidhje të drejtë për drejtë me shqiptaren Miranda De Dei. Përshëndetje, mirëseerdhe në jetë shqiptare. Po, jam Miranda, po ju dëgjoj shumë keq. Na dëgjon shumë keq, por e di sepse aty ke shi, fryner, por ne do të përpiqemi që të na dëgjosh sa më mirë. Miranda, faleminderit që erdhe me ne. Kush po ta mban çadrën aty? Përshëndetje. Të përshëndesim edhe ne ty nga Tirana, Miranda. Përshëndetje Lona, Adri, përshëndetje. Faleminderit që më na. Lejsi, mirë se na erdhe dhe ne nuk do të të mbajmë shumë gjatë, se di që je në kushte të vështira aty, bie shi, fryn, ndoshta është dhe ftohtë. Është shumë errë, dhe shumë errë dhe nuk rrin dot atë celular dhe po e mbaj me dorë. Po, dhe e kuptoj. Dhe në mos gaboj, Miranda ke në shpinë, pas shpinës sënde sheshin Colombo, ku është ndërtuar edhe një prej skenave të Sanremo, skena Suzuki. Jo, zemra, ne ndrum po stacion, sepse ke Kolombon nuk ishte... Po, s'ka problem, s'ka problem, Miranda. Dhe erdhëm tu ke Aristoni. Te Aristoni, akoma dhe më mirë, ajo na duhet. Bukur, ajo na duhet. Po, e shikojmë pikërisht hyrjen e salës Aristoni. Po, ndërkohë, Miranda, pran me këndodhesh, me këndodhesh aty pran. Po, ju prezentoj Giovanni Sharillo. A, është Giovanni Sharillo, kurator imazhi në Sanremo dhe në Rai. Al Pacino, aktori. Faleminderit. Emri artit është Al Pacino. Al Pacino. Emri artit. Faleminderit që jeni jetë shqiptare edhe na e mbaj mirë Mirandën sepse përfaqëson mirë Shqipërinë dhe fakti që keni marrë një vlerë shumë të madhe nga vendi ynë. Të lutem thuaj ja Miranda. Gjani, ti atë të ditëratar bene me, përkë e sura reprezentantë albanese. Po ndërko... Faleminderit. Ottima pronuncia. A Sanremo c'è molto... Guarda, tu puoi parlare in italiano, perché ti capiscono. Ah, bene. Siamo messi bene. Grazie alla TV. Come si chiama la TV? TV Albacete. Bravo, faleminderit televizionin shqiptar per questa intervista. Di questa intervista. Siamo... molto onorati perché l'Albania è molto vicina all'Italia. Jemi shumë të ndëruar se Shqipëria ndodhet afër Italisë si kulturë. E come cuore, come... Edhe me zemër, thot. Giovanni. Siamo i truccatori parrucchieri. Jemi grimorët të festivalit të Sanremës. Ndërkohë Miranda. Fiorello. Ndërko Miranda që ta shtrim pak bisedën edhe të të pyesim një qikë se po shihnim nga Instagram jute dhe ishte bërnami aty me ladzën që une kam shumë qef edhe po më tërgo pak si ishte përbalja me ladzën. Atere, unë ladzën e kam djek vjetë edhe si që dini dhe unë Shqipëri si do që tjetë puna kur të pyesin nga vjenë. Në këdhim isha pak si e shtangur, se si do që tjetë puna nuk jam italiane. Kur i thash Ladës që jam shqiptare, a i direkt më dimostroj ju shumë dashni, po më tepër dhe më thaj që frëmzimi për atë ka qënë noizi jonë. Noizi ka qënë frëmzim për Ladës e noizi. E kishte pa Shqiprin, ishe shumë i knaqur, dhe me të në drejten u kryu një raport si kur të kishin fëmijët e mi. Dhe e kemi kaluar shumë mirë, dhe jemi parë me koncertin e 1 majit, jemi parë edhe para 3 ditësh, sepse jemi në kontakt, dhe për të unë falenderoj Gjani Sharinon, se para 3 vjetësh, ta mbërë një provim në Romë, dhe u shkruaj të më të përse 3.000 parrukjerë dhe atë ditë që bëra provimin Gjani më mori anash dhe më tha bravo dhe ti bën pjesë ke familje Al Pacino dhe ti të marrë kamion në këto botën e spektakulit. Për sa vite është ashtë në spektaklit? Unë kam 3 vite, po tregon pastet.
Ndërkohë për gjatë gjithë këtyre ditëve Miranda, që zhvilluar edhe festivali Sanremo, sot është nata e katërt, të kemi parë të postosh foto me Fiorellon, me Amadeus, me emrat më të rëndësishëm dhe më të zëshëm të këtij festivali, me cilët prej tyre ke punuar, ke kuruar imazhin, por edhe ke krijuar një marrëdhënie. Atëherë, marrëdhënien me ka qenë me Lazën. Giovanni Sciarrillo janë miqti me thamë me Fiorellon. Sta dicendo con chi abbiamo creato più rapporto, sia noi a te, ma Giovanni, cioè Fiorello. Fiorello tutte le mattine alle 5 ci sveglia. E lui mi sveglia alle 4 in realtà. Mëngjes në orën 5, po? Perché lui conduce un programma di grande spirito, di grande felicità. Tutti felici al mattino ci svegliamo. Ka programin e ti të mëgjesit, po, Fiorello shquhet për programin e ti të mëgjesit që e ka një nga më të bukurit që unë e dua shumë, por me qënë se jemi po thuaj se në fund, Miranda të lutën, vetëm në thuaj kush e fiton San Remo, vetëm e një emër. Ki vinë që San Remo? Të dy. Qëfar thua një tali? Mango! Angelina Mango. Angelina Mango, dakor, si pas... Do ju sjenim dhe fotografit me Angelina. Po e presim, po e presim edhe na... Prima Angelina Mango. Të lutem. Analiza. Analiza. Gjeolier. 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 Mahmud. Gjeolier. Oke. E kuptua. Do bisedojmë sërish, do bisedojmë sërish sepse s'na kujtoi emri. Miranda vërtet, e kuptua. Miranda, faleminderit, Giovanni, faleminderit gjithashtu, ndërkohë që ju presim pse jo herë tjetër në jetë shqiptare për të folur edhe për post Sanremo. Kemi ardhur kështu në fund. Bashkëmirupafshim nga jetë shqiptare, dëgjohemi pas pak me komentet për Sanremo në mbrëmje. Mirupafshim.